Radio Pendimi, edicioni i lajmeve. Për shëndetje të ndëruar dëgjuas, për dakomi në edicionin qëndror të lajmeve në Radio Pendim të orës 16. Ndër të tjera, në këtë edicion lajmesh do të ndëgjoni. Këshilli Evropian thelbësore shërënjohësja e korupcionit. Rusia konfirmon se është ende duke furnizuar Sirin me armë. Privatizimi doli pa pun 2/3 e të punësuarve në distribucionin e minjera. Instituti për politika zhvillimore, INDEP, në një tryezë diskutoi rreth projekteve energjetike në Kosovë dhe ndikimit të tyre në punësim. Kjo tryezë kishte për qëllim shqelimin e shqetësimeve të punëtorëve dhe banorëve të Obiliçit në lidhje me gjendjen aktuale dhe krijimin e vendeve të punës në sektorin energjetik. Krijimi i vendeve të punës është një çështje veçanërisht e ngushtë për Kosovën, si vend i cili po përballet me normën papunësie të lartë prej 45%. Andaj duhet të adresuar sa më parë ndikimin që projektet energjetike do kënë të punëtorët edhe në punësim në përgjësi, ka thënë Rinora Gojani, hulumtuese në INDEP. Me një normë papunësie prej 46% dhe një normë të ullit punësimi 29%, Kosova ka ritmin më të dobët të punësimi në Evropë. Në këtë trend, edhe projektet e drejtashme energjetike me privatizimin e distribucionit dhe minjerave deri në 2/3 e punonjësve të tanishëm do të mund të largohen nga puna. Këshilli Evropian thelbësore shërënjohësja e korrupsionit. Ministra e Integrimit Evropian Vlora Qitaku, pas takimeve të zhvilluara të martën me zyrtar të lartë të Komisionit Evropian lidhur me dialogun e vizave dhe sundimin e ligjit, ka thënë se nuk i takon të flasë për datën, por është zotuar sërish që qeveria do të përmbush në kohë rekorde të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave. Nuk e kam ndërmend të qesfall, ajo që më takon mua është të jap zotimin publik të qeverisë në përmbushjen sa më të shpejtë të kriterëve, ka thënë Qitaku. Edhe zyrtarët e lartë të KES kanë shpalosur të martën para përfaqësuesve të qeverisë raportin me kushtet që duhen plotësuar për të arritur liberalizimin e vizave dhe kanë shprehur gatishmërinë për të ndihmuar dhe udhëzuar. Po ashtu e kanë bërë të qartë se vendimi për këtë merret në Bruksel, por punët mund të kryhen në Kosovë. Grekia, Italia dhe Shqipëria marrveshje për gazjellësin transadriatik. Grekia, Italia dhe Shqipëria sot në Athinë do të nënshkruajnë marrveshje ndërqeveritare për ndërtimin e gazjellësit transadriatik TAP, kumtojnë mediat greke. Gazjellësi do të transportojë gaz natyror nga Azerbajxhani deri në Evropën perëndimore. Vëllimi vjetor i projektuar i karburantit të kaltër të transportuar është 10 deri në 20 miliard metra kub. Nga qyteti Komotini në Greqi, gazi përmes trases do të arrijë deri në Shqipëri, ndërsa më pas përmes fundit të detit Adriatik në thellësi prej 820 metra deri në Brindisi të Italisë. Në Shqipëri është parapar mundësia për deponimin e karburantit të kaltërt, ndërsa në territorin e saj gazjellësi mund të lidhet me projektin gazjellësi i Jonit dhe Adriatikut. Gazjellësi transadriatik është një ndër konkurrentët kryesor të projektit të Nabucco për transportimin e gazit nga Azerbajxhani. Serbia se jep veriun për datën e negociatave. E përditshmja Beogradit në Vosti pohon e sigurt se pas një jave Serbia do të ketë situatën më të qartë, sa është të qartë marrja datës në qershor dhe cilat kompromise të dhimbshme rreth Kosovës duhet i gëlltisë Beogradi për të fituar atë rezultat. Pozicionet aktuale janë të qarta, Gjermania e Prishtina kërkojnë largimin e institucioneve paralele në Kosovë, ndërsa Beogradi angazhohet për zgjidhje gjithëpërfshirëse në kohatet e së cilës populli serb në Kosovë do të fitojë institucionet e veta autonome, shkruan kjo gazetë. Kushti thelbësor i Brukselit është normalizimi i marrëdhënieve midis Beogradit e Prishtinës, e cili duhet të arrihet përmes dialogut. Por drejtori i zyrës për Kosovën në qeveri të Serbisë, Aleksandar Vulin, ka thënë se Serbia nuk do t'ia japë verinë Kosovës për datën e fillimit të negociatave mbi asociimin në Bashkimin Evropian. Katari ia dorëzon ambasadën koalicionit kombëtar sirian. Katari ia dorëzoi ndërtesën e ambasadës siriane në Doha koalicionit kombëtar sirian, grupi kryesor i Sirisë opozitare. Ngjarja u bë ditur mbrëm në një konferencë. Nizar El Haraki do të jetë ambasador në Doha, njoftohet nga një deklarat e koalicionit e sirian. Koalicioni në nëntor përzgjodhi ambasadorët në Paris dhe Londër, por as Britania e as Franca nuk i kanë dorëzuar ende ndërtesat e ambasadave. Siri, numri viktimave shkon në 70.000. Komisionerja e lartë e OKB-s për të drejtat e njeriut Navi Pillay tha se numri i të vdekurve në Siri ka arritur pothuajse 70.000.
10.000 njerëz mund të jenë vrarë gjatë përleshjeve në javët e fundit në vend, tha ajo gjatë një takimi. Mungesa e konsensusit në Siri dhe mosveprimi i Këshillit të Sigurimit të OKB-s ka qenë me pasoja katastrofike dhe civilet në të gjitha anët e vendit e kanë paguar çmimin, tha Pillaj. Pillaj përsëriti thirrjen e saj në Këshillin e Sigurimit për të çuar çështjen e Siris në gjykatën penale ndërkombëtare. Rusia konfirmon se është ende duke furnizuar Sirin me armë. Rusia pranoi se është duke furnizuar Sirin me mjete luftarake dhe pajisje ushtarake. Rusia po zgjeron shtrirjen e saj në vendet ku konfliktet janë më vdekjeprurëse. Eksportuesi kryesor i armëve në Rusi, Rosoboro Export, tha se furnizimet ruse ndaj regjimit sirian të presidentit Bashar al-Assad përfshin sisteme të mbrojtjes ajrore, por jo edhe raketa Iskender, raketa këto të avansuara të cilet i ka përdorur Damasku. Rusia me difityrat e saj ka dënuar në mënyrë të përsëritur vendet perëndimore dhe arabe për mbajtjen e lidhjeve me qeverinë siriane, pavarësisht se konflikti ka marrë jetën më shumë se 70.000 persona. Parashikimi motit. Të nderuar dëgjues të radiopendimit, këtë në fund në edicionin lajmë të orës 16, sjellmi edhe parashikimin e motit. Sipas të dhënave të meteorologëve, koha në Prishtinë është 7 gradë Celsius, Tirana ka 11 gradë Celsius, ndërsa Shkupi ka 8 gradë Celsius, Vranësira dhe Reshebore. Të nderuar dëgjues, kjo është e përgatitur për edicionin e lajmeve të orës 16, deri takimit tonë të radhës, mirëmbrëmje. Radio Pendimi e cila uaqe son zemrat. Urim.